Përshëndetje, zonja Ramasaco. Përshëndetje. Si u duken masat e reja që mori Komiteti Tekniki Ekspertëve që u bënd me dje sot dhe cilat mendoni ju se do t'jen efektet e tyre? Masat që u morën sot nga ana e Komitetit Ekspertëve duken masa të buta dhe shumë të vonuara në kohë. Ndoshta eficienca e këtyre masave mund të diskutoheshe në muaj nëntor, por tani, kur ne jemi në këto shifra epidemie dhe kur duket si kur kjo epidemi ka dal jashtë kontrolit dhe ne vazhdojmë të marim akoma masa të buta ndryshe nga gjithë vëndet e tjera të rajonit apo dhe më gjerë. Pra, duket si kur këto masa që sot ka marë qeveria, sepse tani masat i merë qeveria, nuk Komiteti Teknik i propozon, pak të nga ajo që ne kemi dëgjuar, janë masa më shumë të marra nga presioni që është bërë nga ana i qytetarëve dhe nga shqetësimi i tyre për situatën e epidemisë. Mirë, nëse do të kemi parasysh masa që janë marrë deri në këto momente, por edhe këto që u morën, ju mendoni se çalon puna te masat e marra apo tek zbatimi i tyre? Atëherë, puna më e madhe çalon tek masat e marra nga Komiteti Teknik, sepse gjatë gjithë kësaj epidemie, këto masa kanë qenë jo eficiente dhe këtë nuk e them unë, po këtë e tregon kurba e epidemisë, këtë e tregon kurba e rasteve aktive në vendin tonë, e cila është ndryshe nga të gjithë vendet e tjera të rajonit. Përjashto Serbinë, të gjithë vendet e tjera të rajonit në kuadër të masave që ato kanë marrë, në kuadër të eficiencës së tyre kanë që prej mesit të muaj dhjetor që e kanë ulur kurbën e rasteve aktive. Jemi i vetmi vend në rajon i cili vazhdojmë akoma dhe rrisim numrin e rasteve aktive. Pra, do të thotë që ne e kemi akoma jashtë çdo kontrolli këtë epidemi. Po si pas jush, çfarë do duhet bërë ndryshe? Unë nuk jam dakord fare me tezën që përdoret nga ana e Komitetit të Ekspertëve që faji është i qytetarëve. Kudo ne kemi parë dhe jemi prezent që qytetarët e përdorin maskën. Atëherë, ti nuk mundesh që në 4 muaj epidemi dhe me shifra kaq të rritura, me 1230 infeksione ditore, ti të vazhdosh akoma dhe t'ja vësh fajin qytetarëve kur ti je i paaft që ta frenosh këtë epidemi. Kur ti je i paaft që të marrësh masa eficiente për të cilat duhet të ulen shifrat e numrit të infektuarve ditor. E qartë, e kuptoj këtë, po çfarë do duhet bërë ndryshe sipas mendimit tuaj që kjo situatë të shmangej? Ose dhe në vijim, që të shmangen shifra më të larta në vijim? E para duhet se një bashkërendim dhe duhet se një promovim i të gjitha masave që meren nga Komiteti Teknik dhe duhet se krijuar një raport me qytetarin në mënyrë që këto masat e ishin lehtësisht të zbatushme. E dyta, ne kemi shumë institucione shtetërore, shëndetësore, apo qoftë edhe pushtetin lokal, unë e dëgjova zonjën zëvendës ministre apo kryetarin e komitetit që ju e pyetët në lidhje me pushtetin lokal dhe ajo ishte pothuajse e pa informuar në lidhje me këtë informacion. Janë njerëzit të cilët grupohen çdo ditë në përurbane dhe pushtetin ne nuk kemi parë asnjëherë as institucione shëndetësore dhe as pushtetin lokal që të prononcohen për këtë epidemi. Ndërkohë që të dy këto grupe janë të detyruar me ligj që të ndjekin epidemin. E qartë, ju falenderoj për këtë intervistë në Euronews Now, zonja Ramasaco. Faleminderit juve.